është ndar nga jeta në moshën 62 vjeçare pas një betejë të gjatë me një sëmundje të rëndë pedagogja dhe ish deputetja e Partisë Socialiste Edlira Xhymeri. Lajmin e trisht ka ndar përmes profilit të tij në Facebook i Biri Endriti. Të dashur familjar dhe miq, me pikëllim të madh ju njoftoj se nëna ime e shtrenjtë Edlira Xhymeri ndroi jetë. Ju falenderoj për ndihmën dhe mbështetjen që na keni dhënë gjatë më shumë se 5 viteve të jetës të vështira, ku luftuam me çdo mjet mënyrë për të mposhtur sëmundjen e saj. Profesor doktore Dlira Gjumeri, njët si personaliteti spikatur i botës akademike, politikës dhe shëqërisë civile shqiptare. Edlira ishte profesore në Fakultetin e Shkencave Sociale dhe Bashkëpuntore Jasht me Universitetit Clemson në shtetet e bashkuarat Amerikës. U diplomua në fushën e gjusë angleze në Universitetin e Tiranës dhe mbrojti doktoraturën në fushën e studimeve psikosociale në vitin 95. Fitoj titullin akademik profesor i asocuar në vitin 2003, ndërsa titullin profesor në vitin 2016. Kishte e kryer specializime pas universitare në fushën e pedagogjisë dhe psikologjisë në vend dhe në fushën e politikave dhe administrimit arsimit në shtetet e bashkurat Amerikës. Pati një përvoj pre 39 vitesh në mësim dhenje dhe në kërkim në fushën e pedagogjisë, psikologjisë dhe punës sociale. Ajo punoj si pedagogi në Michigan të shteteve të bashkuara dhe në institucionet e arsimit e lartë në Macedoninë e Veriut dha një kontribut aktiv në zhvillimin e reformave arsimore të të gjitha niveleve në Shqipëri. Gjatë 22 viteve të fundit, Edlira Gjymeri mbajti pozicionet rëndësishme dretuese në arsimin e lartë. Ajo botoj si autore dhe bashkautore shumë artikui në revista Komtar dhe Ndërkomtare. Edlira Gjymeri është dretore ekzekutive e strezes për gradhe vajzat të dunuara në Tiran dhe luftoj për kauzat rëndësishme të shëqëris dhe në veçantit të familjes Shqiptare. Edlira pati një angazhim politik në Partin Socialiste dhe u pozicionua me një mendim ndryshe. Ajo ishte edhe prefekte i qarku të Tiranës. Edlira Gjymeri do të kujtojt si njëndër personalitetet e shqyura të botës akademike dhe njënga gratë e sukseshme të Shqipërisë.